أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذل دريمة يتكوين الله عز وجل كريوسيت فرنزوسيت تجسيس أتا فلم دروم prej ti dhe vetëm prej ti ndim dhe falja kërkojmë. E lusim Allahun Azza wa Jalla me emrat e ti të bukur dhe sisit e ti të larta që Zoti Xhellahu Ala të jetë i kënaqur me ibadetet tona që e kemi bërë deri më tani, me fjalët tona edhe me veprat tona në përgjithësi. Çdo lëshim eventual që kemi bu, Allahu na mbuloft dhe na falt. Ati ku ja kemi qëllu, Allahu Azza wa Jalla na shpërblef nga këse kjo është nga mirësia ati Xhellahu Ala. Të ndëruar agjëruese, agjëruese, e fillum këtë cikël të ligjëratave fillim të Ramazanit para 27 ditëve. Dhe ja ku erdhi edhe rezumeja e të gjitha ligjëratave të syfyrit, ku jemi munduar me ndihmën Allahut Azza wa Jalla, me bereqetin e Zotit Xhellahu Ala që të shkoqisim disa mësime dhe porosi jetësore nga 10 surët e fundit. Dhe se nëse ju kujtohet në fillim të ligjëratave, i kemi cekur arsyet sepse kemi zgjedhur këtë cikël të ligjëratave në syfir. Dhe jemi munduar që ndoshta të ndalemi në detaje në lidhje me dobit e këtyre 10 surëve të fundit për disa arsye. Arsyeja e parë është se janë surët të cilat shumica e gjematit i din përmenç, shumica e gjematit falen me këto sure. Qëllimi ishte lezimi i drejt i këtyre sureve me të gjvit, përkëthimi i drejt dhe mësimet jesure nga këto sure, me të vetëmi në qëllim që besimtarët të falen me namaz më ndryshën këtë Ramazan, besimtarët gjematlit të shjojnë namazin më mirë se sa në namazet jashtë këtij Ramazani, me qëllim që besimtarët ta dinë çfarë po lexojnë namaz dhe të kuptojnë mësimet e këtyre sureve. Arsyeja e radhës ishte që këto sure janë të fundit në Kur'an dhe se në vete, edhe pse janë ajete të shkurtra, sure të shkurtra, por në vetet e tyre përmbajnë mësime jetësore, të cilat mësime nëse ne drejt i kuptojmë edhe i fusim praktik, me lejen e Zotit Xhellahu Ala do të jetojmë më të lumtur, do të frymojmë më shlirshëm këtë jetë, do të përballemi sfidave më ndryshe, do ta duam Allahun më shumë dhe do të kuptojmë urësitë e Zotit ton Xhellahu Ala më ndryshe. Dhe ja ku erdhi edhe emisioni apo ligjërata e 27 nga cikli i ligjëratave të syfyrit. Edhe normalisht që kaluan shpejt ditët, nga se Allahu ka tregu për këtë muaj që është ditë e saktuara, e ka fillimin e ti, dhe normalisht vjen edhe fundi i këti muaj të bekuar Ramazan. Sonte nuk do të sjell diçka të re në këtë ligjërat, por do të mundohem që nga se cila sure që e kemi trajtu gjatë këtyre 26 ligjëratave, 27 ligjëratave në Ramazan, të shkoqis disa mësime apo tre mësime nga çdo sure. Me qëllim që nëse dikush s'na ka ndëgjuar, s'na ka përcjell, pra 26 ligjëratat e kaluara të syfyrit, me të vetmi qëllim që kjo ligjërat të jetë rezumi e këtyre ligjëratave në mënyrë që nëse dikush s'ka kohë me ndëgju të gjithat, nga se ka ligjëra që është mbajtur 1 orë 20 minuta, edhe normalisht për mi 4 orë kanë dalë incizimet e këtyre ligjëratave dhe normal gjithkush nuk e ka atë komoditet me i dëgjuar detaje. E bojim këtë ligjërat 40 minuta apo 50, shkurtimisht të krejt sureve rezume, mësimeve kryesore që duhet të ketë parasysh muslimani kur të lexojë këtë sure. Dhe me lejnë e Zotit Xhellahu Ala, tre ligjëratat e arshme, syfyri 28, 29, 30, do t'ja kushtojmë, pra e'udhu billahi minash shaitanir rajim, kërkojmë mbrojtjen Allahut nga shejtani i mallkuar. Kur duhet më thonë kjo, çfarë dobi ka kjo më thonë, çfarë mbron nëse e thuk të edhe shtu më rallë, edhe bismillahirrahmanirrahim, kur duhet me bu njeri u bismillahirrahmanirrahim, sa ka vlerë kjo, edhe çfarë i ndihmon muslimanit, nëse i fillon punë të tina me
Bismillah. Surja e parë, nëse ju kujtohet, që filluam këtë Ramazan në syfyr, ishte Kul e'udhu bi Rabbin Nas, që është surja e 114 me radhë Kur'an, surja e fundit. Dhe kjo sure, pra, është madhështore dhe ka zbrit për arsye të saktuar kjo dhe surja që është para prake para saj. Ka zbrit për të largu sprovën dhe smunjën që ka godit pejgamberin e Allahu sallallahu alaihi wasallam. Këto dy sure gjithsej i kanë 11 ajete. Dhe arsyeja e zbritjes së këtyre sureve ka qenë se i dërguari i Allahut u sprovua me magji. I kishte bërë një çifut magji Lebit ibnul Asam dhe e kishte marrë një fije të flokëve pejgamberit të Allahut dhe e kishte lidhur 11 nyje dhe i kishte vendosur në një pus dhe i dërguari i Allahut filloi me indje, pra dhimbjet. Edhe normalisht pastaj pas një kohe Allahu azhajal i shpalli këto dy sure 11 ajete dhe kur filloi me i lexu pra Xhibraili, pra çdo njyje është zgjidhur me leximin e këtyre dy sureve dhe kjo është shkaku i zbritjes së këtyre dy sureve. Andaj mësimi i parë nga surja Kul e'udhu bi Rabbin Nas është si vijon, edhe pse kjo sure ka lidhshmëri me surën e paraprake numër 113 Kul e'udhu bi Rabbil Falaq. Sidoqoftë, surja An-Nas ka të bëjë apo na mëson tre mësime kryesore. Mësimi i parë është final, që ka të bëjë me tauhid. Mësimi i parë është që për çdo problematik, për çdo gjë në jetën e tij besimtari musliman, kujt i drejtohet? Pra, i drejtohet Allahut Azza wa Jall. Andaj muslimani, për çdo problematik jetësore, i drejtohet pra Zotit Xhella Wala. Dhe kjo është pra tauhidi, baza kryesore që muslimani e ka në jetën e tij. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë o Zot, edhe vetëm tek ti mbështetemi. Pra për çdo gjë besimtari musliman i drejtohet, pra kujt i drejtohet? Allahut Azza wa Jall. Mësimi i dytë që merr njeriu nga kjo është se sihri, magjia, ka ekzistuar, ekziston dhe një gjë e tillë është e vërtetuar me Kur'an, plot ajete kuranore dhe është vërtetuar edhe me sunetin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Andaj njeriu besimtari nuk guxon ta mohoj ekzistimin e magjisë dhe normal efekti i saj është prezant dhe dihet që ka efekt negativ, por ai duhet që mos të friksohet prej saj, ti mbështetet Allahut. Nëse Allahu vendos mes për u, Allahu dëshiron me pastru për gjunave, por nuk guzon asesi muslimani, pra besimtari nuk guzon asesi që duhet pa tjetër që do më thonën të besoj ekzistimin e magjisë sihrit e jo të masoj të mohoj edhe të thot që këtu janë prallë, nga se bjen rrezik besimi ti prishet, imani ti pse prishet? Për shkak se këto Allahu ka vërtetuar Kur'an një ajet gati një faqe wa tebe u matët lushe atinu ku të regon për fillimin e magjis ku anë e Sulejmanit al-Salam dhe kështu më radhë. E tash nëse ti e mohon magjin e gzistimin e saj, ke mohon një fjallë Zotit, mohimi kuran e shka është kufur. Ata i duhet me pas kujdes, sidomos të kemi kujdes pra me bisedat të atyre të që janë njerës konfuz, kanë kësi dyshime apo friksuan për magjis edhe nga frika shka e mohojnë. Ata i egziston magjia, mirë po në gëzon nuk ka nevoj më u friksu për saj, nga se Allah ka thonë o khafoni në kontë mëminin. Friksojnë e Allahut, vetëm ati, dhe nëse jeni për në me besimtar, nga se Allah thotë inna ma dhaliku shejtan, awliya yukhawifu awliya, fela të khafoni më khafoni në kontë. Shejtani malkuar, me këto të sytje, kuna i frikson? I frikson e vlijat e vetë, ata që ngojnë ato. Edhe Allah thotë friksojnë vetëm mua, edhe asë kuj qëtër. Pra ekziston magjia, edhe çështja është se i besojmë që ekziston, dhe normal nuk goditet askush me te, por pas asaj që pejgamberi alayhis salatu wasalam dovon e ka mësuar dhe Allahu që e ka caktuar Allahu azza xal. Nëse ket në qiell nuk ndodh asgjë, pra jashtë asaj që e ka caktuar Allahu azza xal. E treta është vërteton një gjë të tillë edhe çështja se besimtari musliman e ka një shejtan i cili shejtan e përcellate, edhe e detyron me bu keq. E ka një melaçe krahun e gjallë, krahun e majt, një melaçe tjetër.
kanë me laçë parë dhe mbrapa që e ruajnë. Mirë, po njëkohësisht e ka edhe një shejtan, që ne ka lajmëruar për te pejgamberi alayhis salam që ky shejtan pra lëviz trupin e njeriu sikurse që lëviz gjakun e për enet e tij, e trupit të tij muslimanit. Andaj edhe pejgamberi sa më ka pas një gjë të tillë. Mirë, po thot Allahu mua më ka mësuar që ai më ndryshu dhe më urdhëru për mirë. Disa bi ulemave kanë thënë që është bo musliman se ka qenë e gjin prej lloje shejtanëve dhe ka pranuar islamin. Disa prej tyre kanë thënë që ai realisht nuk u bë musliman, e gjini pejgamberi selam shejtani, por që Allahu azhajal e ka dobsu dhe normalisht ai nuk mundet me urdhëruar me bokesh pejgamberin Allah, por vetëm se e urdhëron mirë. Sidoqoftë e besojmë që ekziston shejtani dhe besojmë që ai na nxit keq dhe besojmë që ai është prezent pra shumicën e rasteve me neve dhe na urdhëron me bokesh. Edhe këtë e ka vërtetuar para neve para shumë pejgamberëve të tjerë, ka vërtetuar edhe Jakubi alayhiselam. Për shembull, Jusufi alayhiselam shkoi tha Jakubit. Jakubi i tha Jusufi alayhiselam, tha o baba, ku punon emër? Edhe Jakubi alayhiselam ka ditë që shejtani shtin fitnë në mesin e vllaznive. Andaj ka thonë mos e kallzo. La taqsus ru'yak ala ikhwatik, fa kidu lak kayda. Mos e kallzo këtë ondër të madhe vllaznive tu, nga se ta bojnë kurth. Kush ishin këta? E ka zonë arsyu në fund që shejtani i mallkuar është armik i përbetuar njeriu dhe se ai i shtin vllaznia me të bëjë sherr dhe u fut haset mes tyre. Andaj pse njerëzit sot janë për çao familje kështu me radhë, kush është shkaku kryesor? Për shkaqeve kryesor është shejtani i mallkuar se i azmallon njerëzve urrëtitjen dhe dyshimin dhe paragjykimin ndaj një tjetrit. Gjithashtu është përmend prej mësimeve që kanë cekul ulemaja, që besimtari musliman duhet çdo herë të drejtohet Allahut Azza wa Jalla. Pse? Sa e Zoti i njerëzve, Zoti i e gjinve, është i adhuruari i njerëzve i vetëm, i adhuruari i e gjinve i vetëm. Andaj në dorën e tij janë çdo gjë. Dhe ai kur dëshiron diçka me u bë, me realizu, mjafton të thotë vetëm bëhu. Pra duhet të drejtohemi vetëm Allahut Azza wa Jalla. Andaj këto ishin tre mësimet, tre bazamentet kryesore nga surja Nas. Mësimi i parë është të drejtohemi vetëm Allahut Azza wa Jalla për ndihmë. Dhe këtë Allahu na ka kërkuar 17 herë mas pakun farz, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm tek ti kërkojmë ndihmë dhe mbështetemi. Mësimi i dytë është vërtetimi se magjia, magjistarët ekzistojnë. Dhe se ajo nuk ka, domethënën nuk vjen pa caktuar Zoti Xhelalu ala dhe pa lejen e Zotit Azza wa Jalla. E treta, mësimi i tretë është që secili prej njerëzve e ka nga një shejtan i cili e urdhëron me bukeç, të tillë ka pasur edhe pejgamberi Allahut, por Allahu zot ka dashur që i tilli mos me pas ndikim në tek pejgamberi sa në veprimtari. Mësimet nga sura El Felak, kryesuret. E para për tyre, Allahu Azza wa Jall pra na ka mësuar që ti drejtohemi Allahut Azza wa Jall, ai cili e sjell natën, ai cili e sjell ditën. Ti drejtohemi atij që ka krijuar çdo gjë xhelalu ala. Allahut nuk i mveshët e keqja. Aja ka kriju të keqen, pra me dalu se kush është më vëpër mirë edhe kush është më vëpër keqë. Kush po e pason të keqen e kush të mirën. Dhe Zotë Xhelalu ala në kam su që me kërku mbrojtjen e Zotit nga çdo gjë, posaçërisht nga sherrët e natës. Pse kanë thonë ulemaja ka spesifiku Allah natën, nga se e shofmi që edhe të sëmurit që nga magjia, po edhe të sëmurit që kanë sëmundje tjera, zakonisht dhimbja i shumë fishohet natën dhe zakonisht sherret dhe damet ndodhin në mbrëmje, kur arsohet. Pra të syve pikanë sëmë ka të regu që kur të përëndoje dili, kur thira akshomi deri në 40 minuta, duhet që me i futë mija mrenda, nga sa e është hovi i shejtanve, pra dalin e gjinët shejtanët edhe ledrojnë këtë periudhë. Andaj ne ka urdhru pejgamberin që me i largu fëmia që mos me i dëmtu shejtanin. Pasaj ne ka mësu Allahu zhëllë mësimi radhës është që me kërku mbrojtjen e Allahut azza wa jalla nga magjia dhe magjistare që lidhin nyje. Pse ka cek Zoti magjistare në emër gjinisë femërore edhe pse ka cekur bash llojin e magjisë me nyje? Kan thonë moja se 90% e rasteve magjistare janë gra, femra. Ka edhe pi burrave, por 90% rasteve ngro. Pra dashi Allah tha o min sherrin nafathati. Më ruaj nga magjistaret, një gjinim femërore. Pse tha Allahu Azza wa Jall nga magjistaret që lidhin nyje, nga se ka lloj-lloj ndryshme të magjive.
mes tërpikje, me ujë gjenazës, kështu më rrallë. Ama pse e ceki, qysh me lidh njëje, me lidh pravësisht në këtë formë. Pra, e marën kështu edhe pasaj pështyjnë e lojnë e rujtë, përmenin emra ose veprime që ata dojmë realizu. Edhe lidhin pasaj njëje në këtë formë. E pse Allah u tha, e ceki këtë loj magjiz, se është prej magjive më të vjetra, edhe është prej magjive më të ronda që është problematik shumë e madhe për ta prishur këtë lloj të magjisë. Për ta syja Allahu na mësoi neve që me kërkum mbrojtjen e Allahut nga kjo çështje. Cili prej neve spaku një herë mbrana 24 orëve thot Allahumma fadhli min kulli aynin wa min kulli sihrin wa min kulli hasid. O Zot, më ruaj nga çdo mësysh, nga çdo hasexhi edhe o min kulli sihr nga çdo lloj magjisë. Cili prej neve bën një gjë të tillë? Andaj spaku 24 orë një herë, lutë Allahun që Allahu më të mbrojë. Dhe gjithashtu prej dëmëve që din ka njëherë mukon ma e vështirë se magji është puna e hasedit e njerëzit. Allahu na ka mësuar që me na ruaj Zotin nga sherrri i hasedjiut. Kush është hasedji? Ai i cili pra e shikon vllahun e vet që ka marrë një grua të mirë ose në motrën e vet një burr të mirë, edhe nga mllëfi pse Allahu ja ka dhënë atij ose asaj jo kësaj apo këtij, e shikon edhe me këtë shikimin e këtij të keq Sulmon e Xhini dhe mund të bjerë njeriu në tokë ose mund të ketë kokdhëmbje ose nuk mund të jetë rahat me bashurtën ose bashurtën. Andaj s'ka nevojë më të kërkujt, por më i marr sebepet dhe masat mbrojtje. Me bodu Allah më ruaj nga sherrri hasidit, na nuk e dim kush na ka inati. Rrim me ato, rrim me këto, këtin rregull është, por nuk e dim kush realisht na ka haset neve edhe inat. Andaj si pasojë e saj Allahu na ka urdhëruar që me kërku. Kto ishin tre mësimet kryesore. E para është pra se 90% e grave janë magjistarë, pasaj ka pak për këtyre burra, lloji më i rëndë i magjisës, magjia me njëjtë që problem është me u zgjidh lehtë, edhe normalisht është me magjive më të vjetra, edhe se problemet zakonisht ndodhen natën dhe magjit bëhen më mbrëmje orë të vona, dhe se i smuri, pra që është i smurë për magjisë, e ndjen dhimbje më shumë natën, edhe mësimi i fundit i kësaj sure është se kanëherë hasedi është më i rrezikshëm edhe më i rëndë se sa magjia, për të syë Allahu na kërkoi dhe na mësoj neve që të kërkojmë mbrojtjen Allahut nga hasedgjiu kur godet me hasedin e tij. Ose të soj. Kalojmë dhe surja El Ikhlas, surja Kul Hu Allahu Ahad. Për mësimeve kryesore është, kanë thonë ulemoja se Allahu Azza wa Jall në këtë sure na ka mësu të uhidin ar-rububije, një shmërin Allahut në zotrim, edhe të uhidin esmai o sifat, njësimi Allahut me emra dhe cilësit e tij. Dhe se kjo sure ka lidhshmëri me surën El Kafirun. Surët e cilat e kemi cekë që pejgamberi alayhis salam e ka fillu me to mëngjesin edhe ka përmbyll mbrëmjen. Qysh e ka fillu? Pejgason sunet i pejgamberit që me e fillu namazin e sabahut sunetin me Kul ya El Kafirun rekatën e parë edhe rekatën e dytë Kul hu Allahu ahad. Ka qenë sunet i pejgamberit me fillu haxhin ose umrën me dy rekate të tawafi Kul ya el kafirun kul huwallahu ahad. Ka qenë sunet e pejgamberit me përmbyll natën me këtë sure. Me këto dy sure, pse? Namazin e vitit kur e falte tre rekate, e parën të parën rekat inna atayna kul el kafirun edhe kul huwallahu ahad. Pse na ka mësuar këtu pejgamberi sa që me fillu ditën me tauhid edhe me mbyll me rënë me tauhid. Surja el ikhlas pra përmban tauhidin ar rububiyyah, njësimin e Allahut në zotrim, edhe tauhidin el uluhiyyah në më falni, esma i wasifat, në emrët Allah të azogjel. Surja el kafirun përmban të uhidin uluhije, mi të regu i dhujtarve që dherën kiamet unë e jom këtë besim. Nuk ka dhrojë zotë tjetër pas Allah të azogjel dhe nuk i nështëron pas kujt. Andaj, surja el ikhlas përmban të uhidin el rububije dhe esma i wasifat. Mësimi i radhës kanë thullu në moja është se Allahu azogjel ne ka të regu që zotë i gjellewala nuk ka nevoj për askend. Aja skalinja së shilindur. Mirë po, pse Allahu Azza wa Jall në ka cekë këtë qështje, në ka cekë këtë qështje nga se para neve ka pas njerë që i kanë vesh Allahut e vlad. Për shembo, wa qaletil jehudu Uzeirun ibnullah, than jehudët, Uzeiri është biri Allahut Azza wa Jall, wa qaletin nësara Isebnullah, than krishtere që Isa është biri Zotit, Allah i nërujt. Andaj Allahu Azza wa Jall është i përkryer, nuk ka nevojë për asgjë subhanahu wa taala. Ai nuk e vet askën çfarë me vepru, çish me vepru. Ai është
pushtetari i vetëm. Ai është i denjë për adhurim, për zotrim, për çdo gjë i përsosur është Allahu Azza wa Jall. Ai shai dëgjon, por shikimi i tij nuk është i ngjashëm me neve. Lejse kemithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Adhaj Allahu Azza wa Jall pra nuk është i ngjashëm me asnjë prej krijesave të tij. Dhe mësimi i radhës që ka kjo sure plot mësime, mundet i ktheheni, është Allahu Samad. Se Allahu Azza wa Jall nuk ka nevoj për asë një krijesë ti. Krejt krijesat ka nevoj për Allah në Azza wa Jall. Pra të syrja, ja e ju nës, entumul fukara u illa Allah. O ju njerës, ju jeni të nevoj shumë për Allah, fukara u bëjnë shkret. Po milionat nëse i ki, ka shi pashruji se Allah të je i vogull shumë. Nëse e ki gjitha dije, ka shi dije se Allah të shumë i vogullje. Sukur se me nëzirë një shprec, ose një gjilpër për i detet. A mirët vesh, mirët vesh. Sukur në shkretin me hedhë një halk. A mirët vesh, mirët vesh. Kështu na jemi kashi Allahu Azza wa Jall. Ai është i përkryer xheluale. Dhe çështja e radhës është, kanë thonë lemoja, është interesant që disa prej tyre kanë thonë që është emri më i madh i Allahut, Allah, kul huwa Allahu. Dhe nuk ka asnjë krijesë që është quajtur me Ahad, një edhe Allahu. Pse? Për shkak se kjo i takon vetëm lart më i thellë Allahut. Kush është Rabb? Fjala Rabb, Zot, ka plot që i kanë thonë vetë Zot. Për shembull, Firauni, çka i ka thonë popullit vet, ka dalë para popullit, edhe i ka kasenu më zonon, edhe i ka thonë, ene rabbukumul a'la, unë e jom, zoti juaj maj madh. Ama pëse s'ka thonë, unë e jom, Allahu rabbukumul a'la, s'ka uzu, sa e feshtë, Allahu dhe vele kalon e kësilëzë për vetë. A e ka kërjeza që, e logojit e më vetën zotë, mirë po Allah edhe ahad ose ila, këtu jam vetën të Allahu subhanahu wa ta'ala. Surja radhës që kemi folë për të është, surja El Mesed. Çka na mëson kjo sure? Shumë mësime kemi cek. Tre prej tyre kryesore. Mësimi i parë është Allahu na jep me kuptu që Zoti xhellahu ala çdo kush që pengon këtë rrugë të hajrit. Çdo kush që pengon çdo ken nga imanlit që don me përhap këtë din me bamirësi me predikim me legjërata, al fundi i tij do të jetë i keq. Mësimi i dytë, shpeshherë bën vaki që i joti nuk ta din vlerën të tjerët vlerësojnë. Sa njerëz e dojnë pejgamberin a.s. Mirë po asë jënë arab, asë në kjo në heqë, kur gjo heqë. Në të kutim fjallës jënë largë. Mirë po gjëgjëlarë të pejgamberit, gjash apo shtatë për tymve, pra nuk e kam përkratë, dërgunë Allah, bile kanë qenë pengesa kresurën e davet, duke e ofendu këtë dheb, rënëcak në një shtarë, i mendjelet, i shmendur, kështu më radhë. Si mi radhës është, që na jep Allahu përmes kësaj sure, ki mundësi mu bu edhe personalitet i dobishëm, ki mundësi mu bu edhe personalitet negativ. Edhe kjo është zgjedhjen tonde. Nëse do mu bu i dobishëm, kemi kuni hajrit, edhe në këtë botë edhe botën tjetër. Nëse nuk do mu kuni i dobishëm, edhe kjo është e mundshme. Gjithashtu prej mësimeve që kanë thonë në maja është, se kjo rrugë është e vështirë. Kush dëshiron mi amësu njerëzve hajrin, misin, ka shumë shpërblem. Fundi është shumë i ëmbël. Mirë po, ki awaiq fi tariq, ka thonë moja ki pengesa, rrugica në këtë rrugtim të hajrit dhe të shejt dhe të bekuar. Por kurse si nuk mund dal musliman. A mund dal pejgamberi selam? Ta i filloi lloj ngjarje, pi më të afër me më gjëra më të çuditshme. Mirë po shka i tha, me mandu diellin edhe hanën krahas gjithë muajit, nuk e ndali unë këtë hajr dhe këtë dritë këtë nur. Gjithashtu, Allah unë e për me të regu që ata që përmenden për të keq, dëmimi i tyre ka më konë më i dhimë shënjese për Allahut Azze o Gjell. Kjo surja El Mesed. Pasaj surja radhës është surja El Nasr. Dhe kjo surë, realisht, nështë të ka mëritu ma shumë se 2-3 ligjata që i kemi muajt na, po është surë madhështore. Surë e cila realisht bënë më rënqith. Surë e cila realisht më ulezu edhe më ndalë mësimet e saja, në jep përgzimet në dha. Sure e cila na e me kuptu që ai cili është i lidhur me Allahun Azza wa Jall,
ai cili e përha fejnë e Zotit me shfar do loj mënyrën e të lejuar, ai ka me pas ndihmën e Allahu të azogjel sa do që tjetë këtë unjo. Dhe Zotit Gjellewala ka me qenë ndihmëtari ti. Mirë po, për fatë të keqë shumë pak për neve kuptojmë drejtë këtë qështje. Një dhe pësa Allahu azogjel në ka sekë shumë herën Kur'an, se ndihma ti është me ropët e ti si të zgjedhët sinqertë. E ka cek shpesh Kur'an. Sa, a i cili e ndihmon këtë fe, Allahu është më të. A i cili e përhap këtë fe, Zotë i Gjellewala e ndihmon atë. Dhe se kjo dunja është shkurt, me në kene i rgjuli ka Allah. Me në kene i rgjuli ka Allah, fe i në gjë Allah i lehet. Men kene Allahu thot kush është person takimin me Allahun o Zogjel le të bëjë sabër se takimi Allahut o Zogjel vjen shumë shpejt dhe se Zotë i Gjellewala është a i qili dëgjon edhe është i gjithdijshëm wa man jahada fa inma yujahidu li nafsihi dhe a i cili përpjeket rrugën e Zotit a i e bën këto për vetën e ti andaj kjo sure na e me kuptu gjithashtu që ai cili o me ju'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha ai cili e beson fuqishëm Zotin xhelalu ala edhe kapët për litarin e Allahut azza wa xhel pra ai është kap për një litar i cili nuk ka kputje dhe ai cili litar nuk shputet kurr deri në ditën e gjykimit. Gjithashtu surja Nasr për mësime që na jep është se ndihma Allahut Azza wa Jall nga një herë vanohet por urtësi dhe gjëra që na nuk i dim. Na nuk e dim se Allahu kur është më mirë me na dhën hajin, të mirën, fitoren, suksesin. Për atë syje jemi që ngutemi nga ignoranca që kemi, nga gjunoat që na kaplojnë, që na arrësojnë nga një herë dritën e imanit. Mirë po, kjo sure na e me kuptu që Allahu Azogjel kur nuk e lenë Allah shrobin e vetë. Zotë Gjellu Ala ajeto që e përhap këtë fe, që e dënë këtë fe, kur nuk e lenë kërë subhane hua ta ala. Gjithashtu, kjo sure, na e me kuptu një qështë e madhore, qështë e të cilën nuk është letë me pranu. Po edhe kam pas halon mazor, me pranu ata që kanë qenë praneve, që kanë qenë bashkë me krijesën më të dashur të Allahut Azza wa Jall. Ata që filluan me ndërtu këtë iman midis Shabës, midis Medinës, sahabët nuk e patën të lehtë me kuptu mesajin e kësaj sure. Disa për tyre e kuptonin, por nuk donin me shprehje me gojë. Nga se e kanë dashur me zemër pejgamberin e selam, kanë shpresu që ai kur mos më lëndu, kanë shpresu që ai me qenë njeriu më i pasur, më i lumtur. Mirë po, e shoh me jetën e tij sallallahu alaihi wasallam që ka qenë, nuk ka qenë i pasur, kanë kalu ditë pa ushqim, mirë po kur nuk e kemi gjedu këmë anku, ka përjetu gjera të hidhura, ju shpifur në derën e familjes ti, mirë po nuk është hakmar, është gjakos, nuk është hakmar, edhe në fond e shohë milum të rinë e ti sallallahu aleyhi sallam që ka kryi me sukses mesajin e ti. Andaj, kur nuk duhet muslimani me u dëshpru, por normalisht ka qenë spru për sahabët, që shumë prej tyre e kanë ditë mesajin kryesor të kësaj sure e Nasr, mirë po nuk ja thonë të goja se s'mund të përjetoni jetën, s'mund të mendoni që shjetuat pa pejgamberin alayhi salatu wa salam, pa njeriu i cili ishte Kur'an i gjallë
sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe normalisht, pasi ndodhe vdekja e pejgamberit Allahu që nuk ishte let, edhe pse nuk e kemi pa, s'pa ku e shprehim me goj, se ndoshta me vepra ime lartë që e duam dhe shpresojmë në takimin me të ditën e gjykimit, edhe pse ndoshta jemi lart kësaj rruge, Zoti na fort dhe përmirësoft. Gjithashtu, prej mësimeve të harta që i mësojmë na, është se Allahu Azza wa Jall i tha pejgamberit Allahut dhe atyre gjithë dëshirojnë që dëshirojnë me ndihmën këtë fe që kur mos mi hub shpresat, por nëse ti jep Allahu sukses, kur mos ja drejto suksesin vetes. Me thonë që une e kum da kohën, kum sakrifiku, kum kontribu. Krej duhet me ja dediku Allahut Azza wa Jall. O ma bikum min ni'metin fe min Allah. Çdo begati që e keni, suksesin da vet. Krejt, në punë, biznes, e keni prej Allahut Azza wa Jall. Ai ta Allahu jon krej sukseset tona. Dhe Allahu Azza wa Jall i tha pejgamberit selam, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Bon tasbih. Edhe kërko falje te Allahu Azza wa Jall. Pse? A pat nevoj pejgamberi me istighfar? Jo, nuk pat nevoj. Pse? Për shkak se istighfari është prej veprave më të dashura të Allahut Azza wa Jall. E para e dyta, kanë thonë ulemaja që Allahu i ka thonë pejgamberit të Allahut kështu, se ka pas shef që i dërguari i ti, pas këti suksesit madhë, pas vullosis që brigjeve, pas themeleve të tauhidit, edhe në Qabe, edhe në Medine, Allahu dashti me, i amësu pejgamberit, po edhe neve gjithë muslimanëve që, pas çdo suksesi, muslimani kur nuk ka haron zotin e vetë. Pas çdo suksesi, ai i dedikon suksesit Allahut Azza wa Jall, edhe thot po mos tish të ndihme Allahut, mirësia Allahut Azza wa Jall, nuk do të arrijem në këtu. Pra të arsio është pisonjete që këtë godet një emir, të linë dhe vladi, jep provime në fakultet, ki sukses në punë, elhamdulillahi ledhi bini ahmeti të ti më salihet. Falemderime e të konë ati që me dhuntit e ti plësun të mirë dhe mirësit. Pra të arsio e pejga me e sëlam, e zgjodhë Muadhi ibn Jabali dhe i tha, ta mësoj, pra një doa që duhet me thonë pas parast, anam pas namazit, Allahume e inni e la dhikri ke u shukur ke u husni i badetik. O Zot, më mësoj që të të përkujtoj dhe të përsosi i badetin dhe i teja si është mas miri. Ky ka qenë pra, i dërguar Allah dhe këto ishen tre mësimet kryesore të kësaj sure edhe se ndihme Allahut ka ma ardhë. Mi për kur, na nuk e dim. Pse nga njerë vënohet, i din ursit vetë ma i subhenuhu wa ta'ala. Pasaj me ra dhjen surja El Kafirun, surja e Teuhidit, që njëherit është shuajtur edhe surja Ikhlas e sinqeritetit. Mësimi parë i kësaj sure, pra ishte se kjo sure ka zbritur kur jehudët erdhën të pejgamberin me bëni farë loj marveshje mes shirku dhe të uhidit. I thanë, një vjetë pa adhrojmë atë zotin tonë dhe një vjetë adhrojtë i zotin tonë, zotra tonë. Mirë, po shka mësojmë nga kjo sure? Mësojmë që njeriu lejohet me idhujtarët me bo biznis. Mirë, po kur nuk lejohet me bo kompromis në fejë. Nga se shirku, idhujtaria me të uhidin besimin, kur dherin kiamet nuk bon bashk. Mundet në pas kushi, respekton këtë regull, mirë po me përzi të uhidin me shirkun, nuk zonë me ndodhë kjo të besimtari musliman. Dhe pejgamberi asra me këto, ja ka bu me dje idhujtarve që, pra kur nuk pranojmë ne kësi marveshje, e cila marveshje pra e përzin të uhidin, një shprehje e Allahut Azza wa Jall. Dhe gjithashtu kjo sure ka lidhshmëri me surën El Ikhlas, nga se surja El Kafirun na mëson tauhidin El Uluhiyye, një shmërinë e Allahut në adhurim. Surja El Ikhlas na mëson tauhidin El Rububiyye, në zotrim edhe esmaj o sifat në emra dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall. Dhe këto dy sure i ka lexuar pejgamberi, edhe mëngjes edhe mbrëmje, që me fillu jetën, me fillu ditën me tauhid, edhe me mbyll ditën me këto tre lloje natën me këto tre lloje të uhidit el uluhia er rububia edhe esmai o sifat. Dhe premtimeve që kanë thënë lemoja gjithmonë kanë tentu walan tardu an kel yahudu wal nasara hatta tattabi amilatuhum. Kush kanë me qenë kënaqur o Muhammed, o ju musliman,
as kështë është as jehudi desa të bohëni si ata në fe, kështu rafsh me idhull. Andaj ata njerë ofrojnë oferta që kinë se me bo baraz një vit zotin atyri, një vit zotin të unë, mirë po pasaj nuk knaqen prap me këtë, edhe normalisht desa ti pasojsh ata nuk bojnë, nuk pranojnë me bo një gjithë të tilë. Surja radhës që kemi foli për të është surja El Kauther. Allahu Azza wa Jall në këtë surë na jep shumë simbe dhe kemi folur për këtë surë. Prej tre mësimeve kryesore është se Zoti Xhelaluala e ka nderuar këtë burr të madh, krijesa më e dashur nga lloji njerëzor, vula gjithë pejgamberisë me Haudin, pra lumi i cili, pra Haudi i cili buron nga lumi Kauther prej lumëve të xhenetit dhe në këtë lum do të pinë të këtë Haud, pra imanlit, pasuesit e sunetit, dhe se ftyrat e tyre do të ndryqojnë edhe etit e tyre do të larguan. A i cili pi një gëllonk uj nga haudhi pejgamberit të Allahut Azza wa Jall, i cili buron nga lumi Kauther i xhenetit, pra i tillë nuk ngopet më kurr. Çështja tjetër është se i tharët erisive, bidatit, ata që jetojnë me bidat thirin te edhe këmgullin te, të tillët do të prejvohen nga një gjë e tillë dhe normalisht do të pengojnë me lejke që ta te i kalojnë këtë çështje. Dikush për i shokve të pejgamberit normal ka pas lloj-lloj njerëz dhe normalisht provat kanë qenë të ndryshme. Dikush i ka pas më të vështira dhe normal pejgamberi kur i ka pa familjen e Jaserit edhe kështu morali ka ardhur keq. Edhe i ka thënë bëni sabër derisa të më takoni tek Haudi. Bëni sabër se kjo jetë është e shkurtë. Kur ti shohni të mirën në xhenet, domthon keni me i harru gjitha hjeket në këtë dunjë. Gjithashtu prej çështjeve është se Allahu na ka nderuar neve që jemi prej umetit të Muhamedit alayhi salatu wasalam. Dhe se i lumi ai i cili des duke qenë pasues i sunetit, i lumi ai i cili des duke dashur të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Nga sa ai do të jetë me shahidela, shahid lart, pejgamberët, njerëz të mirë, njerëz të sinqertë, drejt. Wa hasuna ulaika rafiqa. Akom shoshni më të mirë se kjo shoshni dhe el kefadullah ju ti me jesha, pra kjo është begati Allahu që Allahu ja jep, pra gjithë ku ndonj prej krijesave të ti. Gjithashtu kjo sura na mëson që Allahu Azza wa Jall kur ti jep robit të mira prej formave më të mira të shprehjes së falënderimit është futja e begative në praktik. Në këtë rast qysh Allahu Azza wa Jall ja urdhëroi pejgamberit alayhis salam dy ibadete adhurime esenciale. Sejdja, namazi, fa salli li rabbike wanhar. Pra, falo për Zotin ton edhe therr kurban. Pse i ceki këto dy çështje Allahu Azza wa Jall? Nga se ishin dy adhurime të përhapura në Mekë që bëheshin për idhujt. Edhe ishin ngulit në kokat e idhujtarëve Mekës që duhet me therr kurban te puti, te idhulli, edhe duhet me u përkull idhurit. Edhe Allahu Azza wa Jall ja bori këto dy babete pejgamberit selam esenciale, si lloj falënderimi që ta shronjose shirkun, sejdën, edhe ta shronjose pra therrjen vetëm për Allahun Azza wa Jall. Pra ta syja Allahu Azza wa Jall tha pejgamberit selam kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Thuajti o Muhammed, namazi që unë jam të e bëu, që bëbin sejdë, jeta jeme, vdekja jeme, kurbanit që e therë jam për Allahun Azza wa Jall, Zotin e të gjithë botave që nuk ka të adhuruar më të drejtë posa ti, nuk ka shok. Edhe unë e jam udhëruar që ta praktikoj këtë thirrje. Pra, edhe që të jem i pari prej muslimanëve që e praktikoj dhe thras në te. Pse Allah i veçoi këto ibadete se kanë qenë theksuar shumë në kohën e idhujtarisë dhe ishin të përhapur në mesin e idhujtarëve për putat e tyre. Andaj kanë thonë moja, duke u nisur nga ky parim që Allah ja mësoi pejgamberit vet, pra për ibadeteve më madhore që robi afrohet tek Allahu Azza wa Jall është, pra namazi edhe thirrja e kurbanit. Pra çështja është ai i cili tenton me një llos personalitetin e pejgamberit selam që ka qenë gjallë, Allahu ja ka marrë fytyrën, edhe sikush është puna e Ebu Lehebit, pra xhoxhoi pejgamberin selam, edhe ai i cili e bën pas vdekjes, i tilli pra ka më sprovu njëjtë, ka më marrë fytyrën Allahu Zotë edhe këtë dunjë, edhe ka më bashkuar botën tjetër. Si një lloset figura pejgamberin selam, një lloset duke shpikur fjalë çaj ska thon,
Njollosur duke shpikur vepra që e s'ka thonë, njollosur duke e njollosur figurën e tij, duke prekur ndjenën e familjes së tij edhe kur është i vdekur sallallahu alajhi wasallam. E si mbrohet pejgamberi Allahut duke qenë i vdekur? Pra mbrojmë duke e dashur sunetin e tij, duke përhap, duke e praktiku, edhe duke thirrur në të ke sunet bukur sallallahu alaihi wasallam, dhe normalisht duke treguar maturi në shkrime ndaj atyre të cilët tentojnë me njollos figurën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj sure vjen, kemi folur për surën El-Maun, gjithsesi. Dhe kjo sure tregon shumë mësime. Mirë po, prej mësimeve esenciale është se e ka përmendë Allahu Azogjel besimin në ditën e logarisë. Dhe ne ka mësu Allahu Azogjel në këtë sure që ata të cilët zakonisht bojnë sy fatësi, bojnë fesat në tokë, shtin fit në mesin e muslimanëve, çka kanë ata problem? Kanë defekt në besimin e logarisë, daljes para Allahut. Ai cili mendon që ka me dalë para Zotit, ka me dhënë logari, i tillë nuk bën bashkashle gjunoje. Mirë, po çfarë gjunoje ka thënë Allahu pastaj në vijim. Dhe gjithashtu Allahu Azza wa Jalla ka treguar disa cilësi të munafikëve. Për cilësive është se ata e falin namazin për të dukur para njerëzve, e falin namazin me dembeli. Dhe kjo sure lidhet ngushtë me ajetet e surës Nisa. Innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'un an-nas wa la yadhkuruna Allah illa khalil Allah naruit. Allahu thot munafiqët tentojnë, astaghfirullah, me mashtru Allahun, por Allahu ja prish këtë mashtrim. S'na mashton Zoti xhelalu ala, sa e din çka fshi çe po Allah syrit edhe çka fshi gjoksi i njerëzit. Wa idha qamu ila salah, që Allahu pra tregon që ka dhe për munafiqët që falën, qamu kusala, ngritën me përtasi. Kur kështu, për shembull, ba kisë është agjërushëm, e thratë dukush niftar, edhe paraqitet që është duke agjëru. Kur këtë me gjlisë shumër më falë, këtë ku veçuna, po vjenë marë, hajtë se po quna, bëllë po vetoj, be, ku, si o falë, që sa ku marru këtë. Qamu kusala, ju ra unë në nësë, që njerëzit të shohin, të flasin për të, të fitoje, Allah në rujtë vota, o la e dhkuru në Allah i lekhli, edhe nuk e përmenin Allah në përpo se pak, vetëm kur jonë në mesin e njerëzit. Andaj, presisive munafikëve është që, ata pra, edhe falin namazin, mirë po, edhe pra, e vanojnë shpesher, ose qesin jashkue, por edhe falin për njerëzit Allah në rujtë. Gjithashtu, presisive munafikëve është, se ata i nënshmojnë lypsat, edhe i nënshmojnë besimtarët që ndihmojnë të varfurve. Bojnë hajgare, vetën e ndalojnë nga ndihma, të regonë kopratës, mirë po edhe të tjertë i pengojnë. Edhe një gjithë tjilë në ka ndollë mund kone për nga mesra, ku i dëlua lot, i nëzisë e sahabët më nëse të ka, për shumë dukur së kishtë e burë, qa që kishtë e mirë të një tabull hurma. Edhe aj pasaniki, që zdoj kime bu mirë, kure shifë ke këto me tabull hurmave, e bëj ka hajgare. Sukhrije, kam bu hajgare, që po bënë ti me këto, këtë këne po të mja qunë një tas hurma. Sukur se në kone, sot e që ndodhë. Gjithashtu prej cilësive të munafikëve është që ata pengojnë nga dhënja e zekatit. Nuk japin vetë zekat, edhe në disin tjerët bojnë fitne. Pse ma po jepni zekat, ne të punojnë këta, ne kena punu këto, këtë pasurije kena që jena e mundu, jena e djersit, kena dhënë mundi, kështu më radhë. Andaj Allah, zëgjën, ka cekë se burimi kryesor i këtij tiro defekteve, namaz, mos dhënia zekati, nënçmim jetimit, falja namazit me syfasi, vepra me syfasi, ku o defekte o Zot? Allahu tha, o Muhammed, araita alladhi yukadhibu bid-din, a ke pa atë i cili e mohon ditën e ringjalljes, ditën e daljes për Allahu Azza wa Jalla, dhe ai i cili e ka këtë defekt, pastaj këtë i stolis apo i thith, pra çështjet e syfasisë apo munafiqllëkëve, Allah i ndarojnë. Dhe kjo sure prap lidhet me përfundimin e surës Mudathir, ku Allahu Azza wa Jall e cek bisedën mes banorëve të xhenetit dhe xhehenemit. Mesela kukum fi saqar, çka ju ka shtyu ju në xhehenem, saqar, është pjesëra e xhehenemit. Qalu lam nakum min al-musallin. Kemi hyrë to se nuk kemi qenë prej namaz falsve. Wa lam nakum nut'imu al-miskin. Edhe çka si kemi dhon ushqim të varfërve, edhe kemi ndalun to, o kuna në khudu, ma al-khajdin, hatta atan në jakin, edhe kemi nejt me njerës që kanë bohe i gare, me fin e Zotit, shurma ki kishe po jep sadaka, shurma ki kishe po jep zekat, shurma ki po fale, po shitet haji, hoq, hatta atan në jakin, dheri sa kur, edhe vërtet edhe mos ka, këthim rapa, Allah të ka dhun jet, ku t'jene me laqe, me ta marrë shpirtin, ose me dalë për Allah të zhujel,
Çdo gjë pastaj pra ka marr fund edhe normalisht që kthimi nuk ka mundësi me ndodh. Prej çështjeve apo prej sureve që kemi folur rreth tyre në këtë cikël të ligjërata me Ramazan është edhe surja El Fil edhe surja Quraysh. Që kemi thonë këto dy sure, disa pi ulemave kanë thënë që janë sure të një sure. Për shkak se kuptimi është i njëjtë, mirë po Ibn Xhelil at-Taberi prej tefsirologëve të parë ka thënë që këtu janë dy sure dhe secila domethënë është ndarës dhe është në surën vetë. Normal kanë lidhshmëri me një tjetrin. Çka na mëson surja El Fil, më falni, surja Quraysh? Kjo sure na mëson disa mësime. Mësimi i parë është se Allahu Azza wa Jall pra i ka nderu fisin Quraysh me shumë gjëra. Pre gjërave është se Allahu Azza wa Jall ka e pru në mesin e tyre pejgamberin sallallahu alaihi wasallam vunë gjithë pejgamberisë. Gjithashtu, prej çështjeve është se Allahu Azza wa Jall i ka dhënë respekt, siguri pra në zemrat e njerëzve fisit Quraysh, nga se ishin banorët e Qabës, afër Qabës, dhe këta gëzonin autoritet në të gjitha fiset arabe. Dhe normalisht udhtonin verës, dimrit për biznes. Edhe kështu më radh, kur kush nuk i pengon të gjatë udhimit, as nuk i maltretonte. Dhe gëzonin respekt të madh. Dhe Allahu Azza wa Jall i tregoi fisit Quraysh që kjo çabe, edhe pse është e bukur këtë, nuk e ka dobin vlerën e saj nëse nuk është apo nuk adhurohet Zoti i kësaj çabe. Dhe nëse nuk mbushet kjo çabe me imanli. Edhe kështu është puna e xhamisë. Mund të xhamia e bukur shumë, mirë po kus ka xhamat s'ka bukuri. E kemi vërejt edhe kohën e pandemisë na imamët ose muezinet. Non jo kemi thirrë zan, xhumo vakte krejt. Mirë po ku ka më të bëreshit veç e zonë edhe s'ka xhamat s'ka bukuri. Edhe surja fundit që kemi folur rreth saj është surja El Fil. Kjo surja çka na mëson? Na mëson një tregim të madh në lidhje me një zullumçar i cili ka qenë krishter Ebreha, ka qenë pra guvernator Abesinas që ka jetu në Jemen dhe ka pas kish speciale të vetën. Edhe ky njeri, ky ushtar apo ky zullumçar tentonte që me gjithë kusht me shkatru çabën. Pse? Se çabja kishte autoritet dhe ishte ma e respektuar në zemrat e njerëzve dhe ma e vizituar sa kisha vetë. Dëshiron të ta këthen të tërë gadishën në arabik në kështërizëm për mes rënimit të qabës. Mësimi i dytë. Në këtë mësim, Allahu Azza wa Jall e la zullumqarin me arë deri tek afër qabës. Shikoni, inteligjenca apo njëri kanë sa di mu kuni keq. Dhe inteligjenca që ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall kanë edhe keq përdor njëri. Për shembull, Ebreha për posë që mërë ushtarë shumë, e pru shka pru, e pru elefantin dhe për balë qabës, elefanti i madhë me prish, kur erë elefanti për balë qabës disa kilometra, u ullë nguiza edhe nuk levizi elefanti. Bre e rahnin ushtarët, bre s'ka, ta mën e këthenin anën jashtë e kundur qabës, hecte, leviste, mirë për kur e këthenin ka qabja, nuk leviste. Kafsha e madhëron të qabën. Inteligenca njerëzore, duhet di që shpia Allahot, dëshonët e me e rënun. Mësimi i radhës është kur erdhë e bërahat e Abdul Muttalibi, i cili ishte kryesori i Kurejshve, e kështon të respekt. Dhe fjallën që ja tha Abdul Muttalibi, edhe pse ishte i lujtar, është fjallë mu mundal edhe me mendu. Shikoni i lujtar ka qenë. Qëka i tha Abdul Muttalibi e brahas? I tha, kjo shtëpi qabe, e ka ndërtu miku i Zotit Ibrahimi, thot ti mujtë është mi me marë devët e mija, mujtë është me na marë neve se ti ki pushtet mi gjithë, ki fuqi super përqi botërore, por ke qabe e runë Zotit qabës. Edhe Ebreha e ta i kaloi ahmaklukun, Allah në rujtë, edhe që ka tha, ta shohim ta shkosha i Zotit qabës që e mërën ke qabe. Edhe Allahu Azza wa Jall dërgoj ushtrin e ti, e Babil, Zogj, të cilët ishin pravësit si skiftera, dhe të cilët Zogj hedhë një tre gurë, njën sqep, njën këthetër në gjath, njën shmojt, edhe këta gurë ishkatrum krejt. Mësimi radhës, Allahu Azza wa Jall në kam su që Zotë e lenë zullum qari. Diri kur, diri sa ti vjene a fatë, diri sa ka shku Zotë e mi athi qafën. Ku që theje qafën, ja thënë edhe ja merë ftyrën. Andaj kur musu dëshpro. Dhe lutë e Zotën se mes ati që i bëhet padresia dhe Zotës ka perde.
Gjithashtu prej çështjeve që kam mësuar ulemaja është se Allahu Azza wa Jall nga një herë për shkak të drejtësisë e ndihmon edhe popullin i lojtar. Për shembull, Zvicra janë musliman? Jo. Gjermania janë musliman? Jo. Pse kanë suksese edhe ecin përpara? Për shkak që mundohen me mbajt drejtësi. Këtë dunja Allahu ja jep këtë hakun që ata meritojnë, edhe pse janë lojtar. Edhe nga një Zoti e ndihmon këtë fe përmes njeriu të keq. Dhe këto ishin mësimet kryesore dhe rreth 10 sureve të fundit. Kush ka kohë me i dëgjuar 26 ligjëratat e kaluara, i dëgjon. Kush nuk ka kohë, kjo është ligjërat rezumi e krejt sureve. Me lejnë Allah të azogjel, nesër është syfyr 28. Mas nesër 29, 30, pra do të mundohemi që me e shtjellu çështjen e udhu billahi minash shaitanir rajim. Çfarë përkthimi ka, çfarë vlere ka, kur duhet me thonë, çka fiton ai që e thot edhe çka gabon ai që nuk e thot. Pastaj ligjrata e fundit do të jetë për bismillahirrahmanirrahim, kur duhet me thonë të plot, kur mjafton me thonë veç bismillah, çka përmban kjo bismillahirrahmanirrahim, çka fiton ai që e thot edhe çka humb ai që nuk e thot. Elusallahu azhajal që Allahu të më falë çdo kund që kom gabuar nga ignoranca ime dhe nga çytyt e shejtanit gjatë këtyre 26 gjëratave, aty ku e kom çelluar nuk ka shybe dhe dyshim që është nga begatia e Allahut dhe mirësia e Allahut azhajal. Allahu na dha sinqeritet në fjalë dhe vepra. I kërkoj falje që ndoshta ju kom lodh në kohë syfir me këto ligjërata, por kom dashur që nga ajo dije pakët që e kom me asërvu edhe juve në mënyrë që këto namazet që i falmi, këto sure që lexojmë, të lexojmë me mendjenja, të duam edhe të jetojmë pra të lumtur këtë botë edhe botën tjetër, nga se nuk ka lumturi pa Kur'an dhe para Allahun, pa Allahun dhe çdo gjë, çdo kush që ia kthen shpinën Kur'anit edhe Allahut Azza wa Jall ka më pas jetë vështirë edhe këtë botë edhe botën tjetër. Ju dëshoj si fyrë të lehtë. Elus Allahun që Allahu t'ja bëj haram fytyrave tuaja me pa xhenemin. Elus Allahun Azza wa Jall që t'u largojë çdo breng. Elus Zotin e Madh që çdo borxh që e kemi, që e keni ju, Allahu t'u shlyej atë borxh. Elus Allahun Azza wa Jall që mos na lojë asnjë gjuna që kemi pa na fal. Elus Allahun Azza wa Jall që Allahu t'na bën prej të pranuarve dhe mos na bën prej të privuarve në Ramazan. Zoti i mëshmirë, walhamdulillahi rabbil alamin.